Ata nuk kanë shansë që të bëjnë dhonë, sepse ata e kanë prej biletën të ndërkombëtarët. E dini çfarë ndodh që ose ata përdorin dhunë. Unë mendoj që Rama lutet sot në kish, ose në xhami, sa ai herë thot jam katolik, herë thot jam musliman, herë thot jam ortodoks, dhe ai lutet që të ketë dhunë, sepse e dëshiron që sa të vazhdoj ta demaskoj. Pra, ja ka hequr mundësin opozitës që të demonstroj dhe të rëgoj forcën. Forca e opozitës nuk është thyrja xhamave, as e hedhja domateve, as e specave, as e bojës për ta bërë pis godinën. Ka bojaxhi Edi Rama me shumic, ka lindur kërdagar në politik me bojra e. Kupton? Nuk e rrëzon Edi Ramën duke janë xhir muret me topat zi apo me zarzavate. Pra, forca dhe demonstrimi i muskujve të PD-s tashmë ata janë disa pleqë të thyer, nuk kanë as baston, dhe mendoj që, si që thash, një lider i cili nuk heq dot të Alibeon apo Gazbarni, nuk mund të heqë Edi Rama. Ka faktor që mund të ndikojnë në këtë protest?